E premtja ditë se është dita e sportit, edhe ne na pëlqen shumë sporti, andaj çdo të premte këtu në programin ton kemi të ftuar gazetarin sportiv të redaksisë së Radio Televizionit Ora, Drilon Xhepollari. Mirëmëngjes Xhepo, kënaqësi të të kemi në studio. E pyeta Xhepo nëse ishte i mërzitur nga ndeshja e fundit, nga derbi Milan-Inter ose Inter-Milan, se më mendoj ishte Inter Milan. Por ishte krejtësisht indiferent. Jo, si ishte indiferent, se është Milanis, kështu që në far formë është simpatizues si skuadrës së Milanit dhe në far formë. Ti je me Milanin? Jam simpatizues. Me Milan, me ngjyrat kuqezdi. Ah, marrësh. Un jam me ngjyrat bardhezi. Bardhezi ti? Po, është Juventina, është ajdute. Këta ajdutët që vjetin kampionate. Ajdutët që vjetin zonja e vjetër, domethënë. Un jam zonjë, tamam zonjë, si zonjë jam për sot. Në fakt, midis Milanit edhe Interit për neve që se pam, kush fitoi derbi? Interi 3-0. Prandaj kjo ti gafurresh. Je! Marrësh. Fitoi Interi, mori kryesimin e kampionatit plus 4. Zikaltrit shpresojnë ke Aratisja, më thonë zemrë që të vazhdojnë, janë kandidatët kryesor për fitimin e titullit kampion. Në fakt, praktikisht që në këtë fillim të këtij edicioni, Interi, Juventus ishin këto skuadrat që kishin bagazhin, potencialin për të qenë aty dhe për të rivalizuar deri në fund për titullin kampion, por me atë që ka bërë Milani, befasoi gjithë pa diskutim, jo vetëm në Serie A, por në gjithë Europën. Një skuadër me lojtarë të rinj, shumë premtues, edhe me profesor si Ibrahimovic, i cili ka qenë një lojtar shumë rëndësishëm me një impakt shumë madh në skuadër, arritën të kenë këto rezultate të shkëlqyera. Më falë që në të presë, po kampion të dimrit ama kurse kanë fituar kampionatin? Për te i, domethënë, ky është thjesht një kampion, kampion e rëndësishëm me shkush del në fund sezonit, jo në dimër. Milani në këtë edicion me i vënë dytë me pjesëmarrjen Champions, është i kënaqur për shkak të atyre vështirësive që ka kaluar në vitet e fundit dhe besoj që me këtë grup që ka, me këto paraqitje që ka bërë, ka pasur disa luatje në periudhën e fundit, megjithatë do jetë aty dhe praktikisht ti po thua mirë dhe kaq. Jo, nuk është çështja se po them mirë ke kaq, por me potencialin që ka, thotë, ka bërë Milani i ka befasuar gjithë dhe vendi dytë në arritje ke Juventus, një skuadër që ka investuar pafund, e ndërtuar për të fituar Champions League-ën dhe është larg nga vendi i parë. Ke Napolin që është aty, ka disa vite që është pretendente dhe ka bërë një punë mjaft mirë me merkaton, duke afruar emra të rëndësishëm. Ndërkohë Milani ka mbetur investimet më të mëdha, hiç Ronaldo në para 3 vitesh që ka bërë tre apo jo, Juve s'është ka bler më lojtar të rëndësishëm dhe Juve ka një politik tjetër, ka arritur të marrë futbollist edhe me parametër zero, të cilët ju përfundon kontrata me klubet respektive, Ramsey, Rabiot, janë disa lojtarë që Juventus me parametër zero. Do thotë që nuk paguan asgjë për atë, thjesht paguan pagën e futbollistit kur arrihet marrveshja. Nëse do donte për shkak të merrte me Rabiot është vlerësuar duke 60 milionë euro. Do të të merrte ti me Mediasetit, ti ke kontratë me orën, normalisht do të hynë në tavolinë dhe të ulet me orën për të diskutuar për kontratën tënde. Ndërkohë kur ty të përfundon kontrata me orën, je lirë të shkosh ku duash. E kuptoj. Elektron të lirë tërheq Juventus, e kuptuam. Jo vetëm, por shumë skuadra. Jo, në këtë ka një politikë shumë zgjuar dhe kanë bërë lëvizje që kanë qenë shumë efikase dhe i kanë dhënë shumë skuadrës. Por, për të kthyer në futbollin shqiptar, aty ku... Aman, sa aty kemi emocione, na tregojnë që qarë ndodhi e qdo ndodhi. Fakt, kjo është një javë e zjartë. Fillon sot me takimin të Uda Kuksi, zhvillohet në orën 16:00 në stadiumin Niko Dovana të Durrësit, një ndeshje që pritet me emocion, të Uta ka tre fitore radhazi, ka një moment, po kalon një moment pozitiv, skuadra është e plot, e motivuar, ka vetëm një munges, mbrojtësi Majt Kuro, me gjitha të është afrimi janari Jackson, i cili mund të zvëndsoj, ka bërë mirë, shikon nga titulli kampion, kjo është shëndra e madhe bregdetarve në këtë sezon. Pasi fituan kupën e Shqipërisë, Superkupën, janë le ta themi, janë të motivuar dhe janë përgatitur që të bëjnë këtë hapin e madh, një trofe i rëndësishëm që mungon më shumë se afër 3 dekada, të themi, në Durrës. Besoj që do jetë një ndeshje mjaft e bukur nga ana tjetër Kuksi. Por pse ule kështu ritmin ti? Ule. Ç'ndodhi me kampionatin shqiptar? Ishin te Kuksi. Kuksi ka pasur ulje ngritje në këtë moment. Ka fruar një trajner kampion si Meri Losa, por për shkak të rezultateve të dy fazave të para, sigurisht nuk mund tjetë aty dhe tjetë pretendente për atë që është ndërtuar në këtë sezon. Por do jetë një ndeshje
e fort, me emocione, ku presim të shohim spektakël, sepse janë dy skuadra që luajnë futbol të bukur, aplikojnë futbol sulmues, kanë futbolist me vlera të jashtëzakonshme. Teuta vjen pasi fitore me Tiranën, ishte shumë e rëndësishme, 1-0 me gol të Lorenzo Viles, dhe ky i dha më tepër motiv, sepse ishte një rival direkt për objektivat e klubit, dhe në momentin që ti mposh një rival direkt, skuadra ka më tepër besim, beson shumë tek potenciali, energji, dhe të gjithë këto elemente. Dhe Lazio vinte nga 6 fitore radhazi, dhe kur u përball me një super skuadër siç ishte ajo që tani ti po thua për Bayern dhe për Championsin. Për Championsin diskutojmë në pjesën e fundit, por Bayerni është ajo skuadra që fitoi gjithçka. Jo, për të zbritur pak për të hedhur poshtë atë që thëshë, jo gjithmonë rezultatet pozitive bëjnë që ti jesh pozitiv, varet duke përpara. Bëjnë varet duke përpara. Brenda kampionatit, pra Bayerni është një skuadër që luan Bundesligë, Lazio luan Serie A dhe po kalon një moment delikat edhe në Serie A, është shumë larg objektivave të klubit. Nga ana tjetër Bayern fitoi gjithçka. Kampionatin, Bundesligën Gjermane, pra fitoi Kupën e Gjermanisë, fitoi Championsin, Superkupën e Europës dhe botërorin e klubeve. Dhe u ndesh çik me Lazio, më fal. Është skuadra që kërkoi falje. Jashtëzakonshme, nuk e çati thush Bayernin, domethënë është. Është si të ndeshemi ne me Ellen DeGeneres për shkakun. Ndeshësh do të normale, s'ka shansa të fitoj. E u ndeshëm pa filluar. Ajo, psikologjikisht, po. Edhe për të kthyer te kampionati. Prapë them që fitoria që ka marrë me Tiranën ishte shumë e rëndësishme për Teutën. Ne kam tepër besim dhe me Kuksin sigurisht do jetë një ndeshje që mund vendos shumë sa i përket fatit të Teutës në këtë sezon, kuptimin që a do jetë ajo skuadra që do rivalizojë deri në fund për titullin kampion, dhe nga ana tjetër një humbje Kuksit i largon përfundimisht nga dëshira e drejtuesve, le ta themi. Por një tjetër ndeshje mjaft e bukur do zhvillohet shtunën, është klasika e futbollit shqiptar, Vllaznia Tirana në Shkodër në orën 13. Vllaznia kryson kampionatin, po kalon një moment delikat, nuk ka zhvilluar të futbollin cilësor, një barazim me Skënderbeun, le ta themi në një farë mënyre, edhe trajneri Ibdarit që ka pranuar që këto janë limitet e skuadrës sime, pra ne nuk mund përmirësojmë më tepër se kaq, kemi bërë maksimumin tonë dhe realisht ky është maksimumi, që kryesojnë kampionatin, janë plus 4, dy faza të mrekullueshme. Megjithatë në fazën e tretë, pra në këtë moment ka probleme, janë disa ndeshje që nuk i kanë interpretuar mirë, mendoj që kanë bërë edhe gabime në merkato, larguan një futbollist që ishte produktiv me skuadrën, asistonte, shënonte si Dunga dhe afruan në vendin e tij ish sulmuesin e Tiranës, Avdia, i cili deri tani ka qenë hija e vetvetes. Kjo tregon që drejtuesit kanë bërë zgjedhje të gabuara. Ai rënd kjo hija e vetvetes. Kjo do të thotë që potencialisht dhe çfarë ka treguar në fush ka qenë një super lojtar. Ka një emër të madh, por në fakt në fush ishte një zgjënie me Tiranën që praktikisht nuk bëri asnjë gjë, ndoshta nuk u preferua edhe nga stafi teknik. Tek Vllaznia ka pasur disa minuta, ka qenë në fush, ka luajtur dhe titular, por sërish nuk ka arritur të jetë vendimtar, sepse me sulmues matet me golat, në momentin që nuk shënon, do thotë që ka probleme. Dhe unë mendoj që Vllaznia ka gabuar me këtë. Është dhe varet në cilin ambient ai shkon, nëse është atë që njëti sulmues që performon jashtëzakonisht shumë mirë në një kampionat ose në një skuadër. Janë shumë elemente të rëndësishme, por unë kam parë edhe statistikat e këtij futbollisti dhe në momentin që ky erdhi në Shqipëri kishte mund të kishte 3-4 gola në 2 vitet e fundit. Ço po thua? Edhe ç'do të thotë? Edhe 3-4 gola në vitet e fundit, thotë që edhe unë dhe Xhepo, po të na fusësh në fush. Rregullisht 1-2 gola i nxjerrim në kampionat. Po do bëjmë një triplet. Për te batutës. Edhe mendoj që kjo ka ndikuar shumë tek Vllaznia. Por nga ana tjetër futbollistët e tjerë janë rritur shumë, kanë pasur kanë qenë futbollistë, një pjesë e tyre kanë qenë edhe një sezon më parë, kanë qenë futbollist normal dhe tani duket sikur ky Ibdarić me Shkopin Magjik i ka shndërruar, pra i ka prekur gjithë performancat mira, Hardi Toxha i ka shënuar, asiston, është një nga lojtarët që ka shënuar më tepër te Vllaznia. Ka pasur shqetësime sa i përket Dilaver, i cili kishte rrjedhshmëri përpara aportës në fazën e parë, por tashmë shnoi me Skënderbeu nga pika e bardhë dhe penaltis, por duket që ka humbur atë nuatin e golit. Ndoshta është thjesht çështje kohe, momenti, ndoshta edhe aspekti psikologjik, por goli në korç mbase mundet të ndihmoj psikologjikisht që të jetë më produktiv në port. Nga ana tjetër, Tirana vjen pas një momenti vështirë,
Minus i madh i Tiranës pa diskutim është largimi i Ernest Muçit, i cili do të lërë një boshllëk të madh pa diskutim në sulmin e Bardhë Bluve. Një lojtar i jashtëzakonshëm, ka asistuar, ka shënuar, i jepte një moral të lartë skuadrës kur ishte në fush. Ka shkuar tek Lega e Varshavës për 650.000 euro. Për më mirë. Pa diskutim për më mirë, një kontratë shumë të mirë financiare, rreth 15.000 euro pritet të fitojnë në muaj, sipas burimeve që un kam. E kam vlerësuar jashtëzakonisht shumë në stërvitjen e një ndeshje brenda grupi me Legian, pra në Poloni. Shënoi dhe godit traversën, kaq mjaftoi që mediat polake çmendën pas tij, filluan duke komentuar, madje trajneri tha që një lojtar i tillë nuk mund të rinë stol. Muçi ka bërë lëvizjen e dur në momentin e dur, 19 vjeç. Ka mundësi të përmirësohet si futbollist, të rritet më tepër dhe të shfaqet. Unë shpresoj shumë që të jetë ambient i dur, të jetë ambient i dur për të. Shpresoj realisht sepse Legia është edhe një kampionat i vështirë, domethënë është një skuadër e vështirë dhe Polonia pa diskutim për shqiptarët dikur ka qenë Sebino Plaku, më vonë futbollisti kombëtar Armando Sadiku tek Legia Varshavës, por nuk pati atë impaktin që të gjithë prisnin që ai të kishte, dhe megjithatë me Muçin është situata tjetër. Shambjet ngrohtë aty gjithë. Shpresojmë që të ketë paraqitje pozitive dhe të realizojë sa më shumë Legian, por të jetë edhe një element për ekipin kombëtar, sepse është pjesë e U21-shit, shihet si ai numri 10 dhe besoj që me le ta themi me komentet e para që ka pasur do ketë një mbështetje në Poloni dhe në momentin që ti ke mbështetjen e trajnerit, sigurisht që gjërat bëhen më të thjeshta. Edhe çfarë bën përshtypje, si analizë personale kjo, si ignorant i fushës, po duke parë ndër vite, futbolli shqiptar ka pas një përmirësim të jashtëzakonshëm, ëh. Domethënë edhe kur e shën në ekran si spektator ose kur ato pak herë që kam shkuar, po që kam shkuar në stadium, është një futboll më dinamik, është një futboll i shpejt, ku topi lëviz, ku mbrojtja të lëviz, pra është bërë edhe strategjik, është bërë, nuk është vetëm mbaj mend që para 10 viteve, po, para 10 viteve shife futboll më shumë gjante si sherr në grup sesa si futboll. Ka qenë kot larg takto, pa diskutim, është përmirësuar, gjithçka ecën sinkron. Besoj që është shumë i ashpër futbolli shqiptar me goditje, me faule, më shumë luante arbitri. Po, bravo. Më shumë luante arbitri se sa luanin futbolli. Okej, kanë qenë këto ndërhyrje dhe ashpër gjithmonë. Tash është jemi më elegant tani është. E kursejnë edhe shokun, e kursejnë edhe kundërshtarin. Pa diskutim, po është një moment që tani ka edhe futbollist cilësor, të cilët po ti shohim fush, domethënë janë të vedishme për atë që duan të bëjnë, janë larguar ato elementet e dhunës që ti thua që kanë qenë prezent. Se them unë, mi kanë parë syt, po këto mi kanë parë syt, unë mbaj mend edhe kombëtaren, po prapë si ignorant i fushës, nuk e se kam qenë ndjekës i rregullt, tani këto kohët e fundit janë bërë më shumë, po mbaj mend kur shifja ndeshjet e kombëtares, duke përfshirë këtu edhe të mëdhenj të emrave tan, edhe Bogdani, duke përfshirë edhe Iglitare, ishin ndeshje që nëse fitoheshin, fitoheshin me forcë fizike. Kurse sot ti shef një futboll vetë kombëtar, cilësor, me pasa, me teknik, me strategji. Ka qenë kohë ndryshme, sidomos ti thua për kohën me Bogdanin ose Tarin, ose në fakt në atë periudhë kombëtari ka pasur një grup shumë të mirë futbollistësh që luanin gjithë në ekipe të rëndësishme jashtë në Europë. Por jemi përballur edhe me kundërshtar të vështirë dhe në këtë ndeshje fitohen me karakter, fitohen le ta themi me dhunë në forca, pra që ti përballesh me Gjermaninë, përballesh me Greqinë. Po jemi përballur me Francën, ne kemi dalë shumë bukur, jemi fituar 1-0 edhe në Elbasan Arena, por do të thotë Kaçes, por duhet të them që ti ke mposhtur Greqinë këtu, kampion e Europës. Në 2004. Po, do të thotë që pra diferenca shumë da Greqia kampione dhe ne nuk kishim as të rankuar, po si ishim as të fakt, atë ndeshje. Kishim kalu grupin. E mbaj mend dhe unë. Eveniment ka qenë, gjithsesi bëi, e jashtëzakonshëm. Po gjithsesi ajo ishte ajka e futbollit shqiptar. Sa shqiptar ka qenë nga puna në Greqi atë periudh? Nëse flasim edhe për vitet 80, vitet 70, domethënë unë nuk i kam parë këto ndeshje, por çka kam lexuar dhe video më vonë, shoh që ne kemi pas futbollistë të jashtëzakonshëm, brillant si Suldo Mellari, kemi pasur Mireliosën, Muçën, Yllisheu, Kolkushta. Por që ka qenë futbolli ndoshta edhe i periudhës në tërësi kështu. Ka qenë një periudhë tjetër atëherë dhe futbolli me ato që
un kam lexuar me ato që kam diskutuar me profesionistë fushës, që ka qenë vërtet shumë i bukur. Atë mbushja e stadiumit me 15.000 tifoz. Po ka qenë edhe kohëra të tjera, tashi kanë ndryshuar dhe për të kthyer tifozën në stadium ose për ta bërë më atraktiv duhet ndiqen disa politika të tjera. Dhe kjo është sfida e klubeve sot, sfida e FSHF-s që ta bëjnë futbollin më atraktiv, më tërheqës, që të ketë më tepër prezencë tifozësh në shkallët e stadiumeve. Por në momentin që njerëzit kanë disa opsione për të zgjedhur se çfarë duhet bëjnë, të shkojnë një ndeshje në stadium, të shikojnë Interin në shtëpi, të ikin në një koncert apo të shohin një film kinema, atëre bëhet më vështirë. Po ta zhveshësh futbollin nga ajo çka e ka veshur këto vite të fundit, që ishte korrupsioni, ndeshjet shitura që fliteshin nëpër media, jo se i kam prekurur me duart e mia. Nga ana tjetër dhe tifozët në një far forme stepen, triqen, pse do ta shohin ndeshje? Pse do ta shohin ndeshje ku do të ikur? Siç është në Shqipëri, gjithmonë vetëm flitet ka korrupsion, çdo fush ka korrupsion, po në momentin që kjo ndikon psikologjikisht dhe ndikon tek njerëzit, perceptimi i tyre është as e doli keq, është edhe perceptim shqiptar për një e kemi çik zakon edhe direkt të hidhemi në ndeshje finale Champions League, u mbet skuadra që ti nuk do. Vazhdon respekti, po i njëjtë. Pastaj thua që e mëse e shiten këto, domethënë ky është perceptimi. Ne kemi tonën këtë të shitur. Edhe kjo tonën e kemi. Jemi në minutat e fundit, Xhepo, për ta përmbyllur të gjithë javën. Okej, shtunën luajnë takimet e tjera, është Partizani Laçi, një tjetër ndeshje që do jetë vërtet emocionuese. Partizani është vendi i dytë në kampionat, po kalon një formë të shkëlqyer. Afrimet e janarit janë një element më tepër për drejtuesit e klubit që të arrijnë ato objektivat që ka vendosur, por edhe trajneri ndaja, i cili është një trajner fitues, kudo ku ka qenë ka fituar dhe kërkon të bëjë të njëjtin gjë me Partizanin. Nga ana tjetër Laçi, ekipi i momentit 5 fitore radhazi, ka një le ta themi kanë pretendimet e tyre. Po sigurisht edhe ato janë një kandidat për titullin kampion, ka një harmoni, ka entuziazëm, do jetë një mungesë e rëndësishme siç është ai në Abueze që për dy ndeshjes tashmë pas pezullimit që mori me Ballçin, kjo kjo është mirë me emrat, si e kishte emrin këtu? Në Abueze është një sulmues shumë i rëndësishëm i cili ka bërë shumë mirë dhe besoj që ai do ketë një mungesa e tij do ndihen në skuadër, por nga ana tjetër trajneri i duro ka alternativat e tjera, është një mazdrekaj i cili ka rilindur, le ta themi, me duro në pankin, paraqitje mjaft mira, shënon, asiston. Do jetë një ndeshje që do ofrojë shumë emocione dhe mund vendos shumë sa i përket të ardhmes. Le ta themi, fateve të skuadrave se si do shkojnë dhe si do jetë vjeshmëria në këtë kampionat. Sigurisht, kampionati është i gjatë, ka dhe shumë ndeshje, por ky do jetë një takim që do të përcaktoj shumë. Nga ana tjetër kemi edhe dy takime që luhen për mbijetes. Është Byli Skënderbeu, një ndeshje që pritet me emocion, le ta themi, nga Korçarët, por kalon një moment mirë. Nga ana tjetër edhe Bylis dhe Kastrioti me Apolonin. Janë të dyja janë katër skuadra të cilat ndodhen në vendin e fundit në katër, le ta themi, pjesën e fundit tabelës së klasifikimit dhe janë ndeshje që do të luajnë. Jo. Tani mos më bëj këtë pyetje kështu. E di që do di fare i kujt është Kastrioti? Po pra, më mirë mos pyet atëherë. Jo, pse? Më bukur se ne vajzat të shuhemi për mungesë informacioni. Me kë ishte? Kruja. Kruja. Do më thënë Skënderbeu i Korçës, po, Kastrioti, marrë vesh. Po Gjergji? Gjergji si ka akoma i Krujës, po. Kastrioti me? Kastrioti me Apolonin. Me Apolonin. Janë takime që do japin një impuls skuadrave, sepse mund të shkëpusin dhe, le ta themi, filloj një diferencë të ngushtë njëra me tjetrën, sepse luhet për mbijetes. Një fitore Kastriotit e largon përfundimisht, le ta themi, nga kjo zona e ftohtë. Nga ana tjetër Apolonia e mban garë edhe Kastriotin, ndërsa Bylis me Skënderbeun janë me pikë të barabarta. Dhe besoj që dyja skuadra do kërkojnë fitoren për të lënë kundërshtarin pas.
Ta bëjë një pyetje tjetër, Beslidhja, kujt ishte? Me që se ishi në minutat e fundit, të? Tani jemi në Lezh. Tani jemi në Lezh. Tani ti po shkon Kosovë. Ti po shkon Kosovë, se kështu duket se po bën. Megjithatë, futbolli shqiptar gjithmonë duron emocione të bukura. Këto kryesoret që luftojnë me njëra tjetrën për të fituar titullin kampioni një të paktën. Po, okay, super. Tiranën, Partizanin dhe Kuksin. Dhe Kuksin, edhe TUT-n, edhe Skënderbeun, edhe luftëtarin dhe flamurtarin që nuk luftojnë, po i njoh se je ti dhe jam dhe unë. Kështu që disa informacione të mira për futbollin shqiptar kam edhe unë. Fal Drilon Xhepollarit, i cili më ka mësuar shumë në fakt në këto dy vite që ai është i pranishëm çdo të premte në emisionin ton. Ka mësuar edhe unë shumë për futbollin, edhe jam përfshirë edhe unë shumë më shumë. Kjo është aftësi edhe profesionalitet i Drilon Xhepollarit. Faleminderit shumë Xhepo që je gjithmonë korrekt dhe shumë i saktë në informacionet që përcjell. Mersi ti jam. Do të shkëputemi arion pasi të marrësh llogarit. 4 në javë, herë 12, i bie 48 herë për vit, kështu që herë 2, plus 28, 96 herë ka qenë xhepua në këtë studio. Derim tani, ëh? Mirë bërë llogarit. Mirë bërë llogarit. Faleminderit edhe një herë dhe të urojmë ditë të mbarë.